shumë një tendencë e klasë 9, sot në London Tik kemi temën mësimore, krijimi, modifikimi objekteve 3D dhe kalimi një videoklipi në PowerPoint. Rezultatet të nxënjes të kompetencave të fushës sipas temës mësimore janë krijon objekte në formatin 3D në programe të ndryshme të paketës Office, modifikon objekte 3D dhe i përfshin në paraqitje digjitale dhe për kalimin e videoklipit në rrjetet sociale në paraqitje multimediale. Si fillim ne do diskutojmë pak figurat gjeometrike që ndodhen tek programi PowerPoint dhe ndodhen tek menuja Insert, tek grupi Ilustrime dhe Shapes. Dhe do të diskutojmë se si janë të organizuar figurat gjeometrike në PowerPoint. Tek pjesa e parë janë Recently Used Shape, modelet të përdorura, pastaj janë vijat, drejtkëndshat, modelet bazë, bloku i shigjetave, model për ekuacione, shenjat e mbledhjes dhe zbritjes, barazim dhe mosbarazim, figura valzuese, yje dhe banners dhe re. Dhe i fundit janë buton për veprim. Të gjitha këto që ju shikoni në figurë janë pjesë e shapes. Marrë edhe pak një uri se si vendoset një videoklip në PowerPoint. Dhe pastaj do t'i tregojmë në mënyrë praktike. Për të vendosur një videoklip ose një video në PowerPoint, në fillim ne duhet të hyjmë tek Insert, pastaj tek kategoria Movie dhe do zgjedhim Movie from File dhe Movie from Clip Organizer. Çfarë është Movie from File? Movie from File është që ne nëse kemi një video ekzistuese në kompjuterin ton, mund ta marrim dhe ta vendosim në prezantimin ton. Dhe Movie from Clip është vetë programi PowerPoint, ka disa video të shkurtra që ndihmon për realizimin e këtij prezantimi. Mirë, për më tepër shikojmë në mënyrë praktike si ndërtohen figurat 3D dhe se si vendoset një videoklip. Okej, si fillim hym tek Insert, Shapes dhe zgjedhim një figurë gjeometrike. Po marrim këtë dhe pasi e vendosim në slide, shikojmë që na aktivizohet një drawing tools. Klikojmë këtu dhe jemi të Shapes Effect. Dhe këtu mund vendosim efektin 3D. Po të shikoni, ja ta vendosim diku këtu që të shikoni ndryshimet. Shikoni trupi ndryshon pozicion. Pra, edhe njerë si bëm, jemi tek Shapes. Hym të Shapes Effect dhe zgjedhim efektin 3D. Dakor deri këtu, ndërsa për klipet, hym të Insert dhe jemi të Media Clips dhe Movie dhe zgjedhim Movie from File. Kemi po zgjedh një video. Dhe pasi unë e vendos, programi PowerPoint më thot nëse kjo video duhet filloj në mënyrë automatike ose kur ti do të klikosh. Ne po zgjedhim kur ne duhet të klikojmë. Dhe pasi e kemi vendosur, i hapim slide show nga slide ku jemi, from the current slide, për të parë se si funksionon. Dhe shikojmë që sa po shtyp shigjetën nga tastiera, pra shtypim buton që të filloj video, video. Fillon. Përshëndetje nëse klasës 10. Sot në London Tik kemi ku tema mësimore, ku tema e parë është ushtrime për struktura. Pra, kjo është mënyra e vendosjes së një videoklipi. Mënyra tjetër që tham nga klipet që i ka vetë programi, zgjedhim dhe sa po e zgjedhim, na hapet një dritare ku ka disa video të gatshme apo zakonisht në figura GIF me lëvizje. Po zgjedh një dhe po vendos diku këtu dhe po jap slide showed from the correct slide. Shikojmë që kjo figura lëvizin. Pra, këto janë mënyrat se si vendoset një video në PowerPoint. Detyra juaj e shtëpisë është të plotësoni këtë fletë pune. Kjo ishte mësimi për ditën e sotëm. Nëse keni ndonjë pyetje, më shkruani. Miru pafshim.